Sidomos te një çift, te një mashkull, te një femër, me bukur me orni, me posim mjetria dhe me orni çiki shumë e bukur edhe me të pëlqyty Ala nonën. Jo. Pse do ta lëroj ai për një çift bukur? Sigurt 100%. Varet. If Ana bo diçka cash, për shembull, është nis diçka me tjetër gaj. Është tjetër sen. A vëdin? A më unë jo, first, jo, unë respektoj, unë jam me Ana tash. A vëdin? Muj me orde Adriana Lima. I don't give a fuck. Bravo. A më fal. I don't care, a vëdin? A më... Qëla është Kevin Edmond, kujdes mikrofonin? Jo, spesaj, se është... Kevin, unë ju dy ju shoh shumë simpatika. Okej, tani normal duhet me pa. Njeri e sheja vash a vash. Atë vash. Fal, po, amo jo, loyal jam, always, till... Till something happens. Kjo persona ma ka bogi, catch mu. Okej, du me thonë, unë s'kom nevoj për me pas respect, ose loyalty, a vëdin, okej, vazhdo. Amo, unë prej me jes, s'ka qansh. Për që ato kom njës diqka këto, edhe jena të shku, okej, step by step, piano piano, a vëdin qësh. E ti? A ki i nëjse me dikun këto, dikush këto? Po, nuk ke diqka me gjeste? Pak? Pak sa? Jo? Qësh kesha? Po dhe ti vetë po kesh? Po në kesha pa ato. A ti që më ka këtëraj mu. Keni nëjsen? Keni nëjsen? Diqka, diqka ka. Diqka po zhjet? Diqka po zhjet. Po, jas, akoma s'ka diqka ta mama, po jo? Ja. Ka gjys? Bof mirë, sultan. Ka one ati, nëse di, në përvejti i flasë. Ka në ati? Mirë më gjesi, gjëve. Mirë më gjesi. Si jeni dhe si përkallin, a do një dikosh? Me qaj është. Mirë të bof të mirë. Êshtë bëjtë salome dhe majnës. Jo, familje, mirëm. Bof të mirë. Janë salome, se ho. Edhe... Po të bof shnet të boft. Jeta janë. Edhe një tjetër sen, okej, nëse për shembë, mu edhe Ana, nuk jena të folhat, e kena prisht të shka, whatever. Like, s'ka mo, edhe nuk jena të fol mo, edhe ma ka thonë për shembë, e s'po du me fol mo me ty, o s'po du me pas diqka, whatever, është tjetër sen, okej, s'ka është ka me bo, a bide, a mu nëse, halo, për shembë, Ana mu i me thonë diqka, a mu shishoj mi Ana dhe që, a të është tjetër sen, jo ma ato, a bide, visen, the dental wolves are sanet the animal mallo you in boat the wolves I keep up wolves I keep up to shosh wolves in pack blah blah always they die up then tu fa e ujve and then wolf pack Kevin ha ska vi ta und A va është e bukur kështu. Jo, bo nervoz. Dashni në një ambient të tjilë. Valla, valla. Rrrrr. Asë një jetën jashtë kur nuk e mundësi ta njosh një njëri këshu 24 orë të rishë të stop. Ski ka ik. Ski ka ik. Edhe për lomja edhe gjithë sen o ma intenzive. Ta njosh shumë. Ditë në atëshme të sen. Plus ta jeton një. Kërë është një realitet i vështirë. Tu mungojnë shumë gjëra, ka shere, ka shamata, është një shumë tensione dhe kjo ndoshta të... Nëse mbjetën këtë dashuria, kur nuk shuhet, përmenimin dhe. Dhe unë kam pa shumë qifte që kanë nisë, dhe dinë si njerëzit jashtë kanë menu këta e bëjnë për lojë, për shumë, dhe? Po. Kur kanë dalë jashtë, janë martu, dhe, janë vazhdojnë e dinë. Qëfar dhe dinë? I qifte është martu. Shqipëri, po. Po, Shqipëri, po thejmë, kanë bjetu edhe nga Big Brother-at e kalun, jo nga këto vipa tani, po menoj nga Big Brother-at normal që kanë qëtë, shumë janë martu, e? Me që i zilime e bërë që ato, që ti nështë ta një është... Po, pra ne po thejmë... Nështë ta jashtë kur delë është ndryshe dhe nuk përshtot është... Po, kjo dhe e ndimon, se e një njëri unë gjitha anët dhe nuk ka kush ta aprish mëndje, kur je jashtë, ty ta aprishin mëndje. Nëse është e vërtet qëtu, mbjetën, nëse është apetin qëtu për loj, si dolin të ishë. Nuk mund është me njofti 100% qëtu, se se celibanor ka rezerva. Po le të ketë rezerva prapë të jeme të... Po, dhe ajo është e vërtet. Po, por është dhe një gjë tjetër, në momentet, e njën momentet vështira, njën momentet... A do u i burem? Momentet që ka nevoj, njën momentet... O, multisuel. Për shumë ti, në të, je
ke filluar tani një. O gjesta sa e kam ta bëllë ti. Jas, nuk e mundsi ta bësh të se ti. Njeri që i harrën edhe i han fjalët e vetës. E tjetër ai edhe aty da. Ti mos e diçka ta prish bre. Vërtetë, vërtetë. Po ç'ta prish ty atë? Apo jo? Se ti e ke këtu. Unë mendoj që është një moment i mirë për me unjon me dikë. Po, po, aje po. Ama prap, ka shumë që mohën, si kalzojnë krejtë, s'po di. Si po menon? Mire pa gjenita, se këtu me rezerva jenë plët, apo kupten? Edhe një jam rëz më shku me rezerva. Po, një dit, dy dit, hajt një javë, hajt dy javë. Po, po prap, mire ki, e vërteta, sinceritet e vrejet. Sepse, sa do, do me thënë, di si dalohet se ti do rishtë tërkos ma të personë. Po, po, qashtë është. E tregon, e këpëton me i gjeste. Qashtë është, qashtë është, vrejt. Me gjatë, vrejt, po e dalon. Edhe s'ka për me një vetem dashuri që linë për 3 dit, 4 dit. Jo ma, jo është... Ha? A përrim? O, qashtë? Ajo është veç pëlqim, jo dashuri. Po dhe po... Të kesh pëlqim, simpati, vjen një këshu... Simpatia mërët me një qatë dit, që është e po... Qatë dit? Pe dit dhe s'po që e hi loj, nuk e hi... Po dhe... Kështë të gjerë da? Të do të mi përvalu të në gjonat. Jo, fërbëndi. Se do një këtë shumë. Do një këtë shumë. Me shumë shë kam, me shumë shumë. Si ta tupa, tupa, tupa. Tupa, tupa. Tupa, tupa. Tupa, tupa. Tupa, tupa. Ju e gjerin ato kushtet njoftimit, një person njështë interesant. O, dhe gjumër e një britë komët.